Tetova ka pasur mjaft eksperienca të hidhura nga vërshimet kohëve të fundit. E gjatë fatkeqësive natyrore, ndimat kanë qenë të gjithanshme, ndërsa tani ajo dëshiron që këtë solidaritet ta demonstrojë vetë. Për këtë arsye, komuna e Tetovës ka hapur një pikë grumbullimi të ndimave që do t'i dërgojnë në Shkup dhe rrethin. Duke pasur parasysh koordinimin e djeshëm të shtabit të emergjencës që kryesohet nga kryetari Arifi, kishim prezente edhe ministrin e pushtetit lokal në hapësirat e komunës Tetovës. Si konkluse e asaj mbledhje doli që të formohet një shtab i tillë që të mund të bëhet deponimi dhe grumbullimi i ujit të pishëm, mjeteve higjienike për banorët e Hasanbegut dhe Araçinës, që të mund të shfaqim një solidarizim me vëllezrit atje, që normalisht në kohën e vërshimeve të Tetovës na kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Shefi brigadës së zjarfikësve aty edhe ku po të bëhen këto ndihma, thotë se tetovarët kanë treguar interesim për të ndihmuar ata që u prekën nga moti ilik. Ai tregon se ndihmat që do të bëhen do të dërgohen çdo mbrëmje nëpër punktet për ndihmë në vendet e vërshuara. Vendosëm që të formojmë një pikë grumbulluese për ndihma që të ndihmojmë vëllezërve tanë të Shkupit dhe rrethinës. Interesimi është i madh, presim që të bëjmë grumbullimin e gjitha gjërave që kanë nevojë vëllezërit tanë të Shkupit dhe rrethinës, të ndihmojmë dhe të dalim në çdo moment, jemi krah për krah me ta, me ata mundësitë tona që i kemi. Nga komuna u bën apel të tovarëve që të solidarizohen me banorët e lagjeve Hasanbek, Stojkovc, Butel dhe lagjeve të tjera. Ata që duan të ndihmojnë, duhet të drejtohen tek objekti i brigadës së zjarfikësve në Tetovë.